në destinacionet kryesore turistike të botës, ndotja si rrjedhoje e pranisë së turistëve dhe veprimtarive të kryera në kuadër të qendrimit dhe argëtimit të tyre ka arritur në nivele të larta, shpesh alarmante. Zhvillimi i turizmit, sidomos në zonat bregdetare, në otelet dhe resortet e mëdha, është përgjegjës për prodhimin e sasive të mëdha të mbetjeve, të cilat shkaktojnë ndotje të vazhdueshme të ujrave, duke ulur cilësinë e tyre. Krahas ndotjes, cënohen edhe vetë aktivitetet e ndryshme bazuar në praninë e ujrave, sidomos noti, peshkimi e të tjerë, të cilat kërkojnë cilësi të lartë të ujrave për të ushtruar. Kështu, vetë veprimtaria turistike e bazuar në këto ujra kthehet në dëmtuese të resursit bazë në të cilin mbështetet. Për pasoj, ndotja e ujrave ndikon negativisht si në gjendjen e mjedisit, duke e degraduar atë ashtu edhe në zhvillimin e turizmit.